Birrin e kuptuam, por është qasit të kuptojmë problematikën. Silvi Bardhi është me ne në këtë mëngjes, se zonja Bardhi, përshëndetje. Përshëndetje. Mëngjes. Nuk është vetëm Silvi Bardhi me ne në studio, do tjetë i pranishëm edhe një ekspertit që është vetë arsimit si Qemal Çejku, pikërisht sepse kymësimi me turne është ndoshta një nga problematikat që unë fakt mendoja se e kishim kaluar për vitesh, po kështu është kur nuk e fëmijë në shkollë. Megjithatë, le të fillojmë pikërisht me numrin e shkollave, zonja Bardhi. Cila është përmasa e kësaj problematike? Gjysma e shkollave, si të mesme, por edhe fillore, ato janë me këtë problematik. Pra, kemi fëmijë të cilët shkojnë orareve të papërshtatshme për familjet shqiptare, ata e dim që përballohen me mundësi shumë të pakta për sa i përket menaxhimit dhe të kohës, sepse janë në punë dhe kanë problematika të tjera. Pra kjo është një shqetësim të cilën neve kemi ngritur gjithmonë gjatë gjithë fushatës, por menduam që ta rikthejmë në vëmendje për vetë faktin se e kemi shqetësim edhe nga vetë qytetarët. Pra ata kur vijnë dhe ankohen dhe kanë denoncimet e tyre, thonë duhet të diskutohet edhe për çështjen e shkollave. Sepse është një problematik që na prek të gjithve dhe është një çështje e cila duhet të marrë zgjidhje. Erion Veliaj pra ka 7 vite që ka premtuar se do të eliminoj këtë fenomen pra të shkollave me turne, por e vërteta është se ekzistojnë sërish kjo problematik. Dhe Belin Këlliçi, kandidati për bashkinë e Tiranës, ka zgjidhjen e tij dhe në pikën e tij të programit ai mendon se asnjë lagje dhe asnjë zonë e Tiranës, e gjithë qarku të Tiranës nuk do të jetë më pas një shkollë dhe pa kopsh dhe pa çerdhe. Ne dim pra që problematik kryesore është në zonën e Astirit dhe në liçenin e That, ku nuk ka, ku bëjmë mi bashkë qytetarët, janë 130.000 qytetarë, banor, të cilët nuk kanë asnjë shkollë, asnjë kopsh, asnjë çerdhe. Dhe sot është kujtuar Erion Veliaj të thotë që aty do të ndërtojë shkolla dhe çerdhe në momentin që Belin Këlliçi e ngresi problematik dhe si shqetësim dhe si denoncim të tij. Pra ka reagim nga Erion Veliaj në momentin që opozita është në fushatë dhe i evidenton këto probleme. E drejt, në fakt, por unë do të qëndroja te zoti Çejku. Nga njëra anë edhe prindri duket se kanë një nervozizëm, por nga ana tjetër është edhe ministri i arsimit e cila shprehet se do të jetë largët dita kur mësimi me turne do të përfundojë. Zoti Çejku, ju si e cilësoni? Si mund ta etiketojmë? Është mungesë serioziteti nga ana e qeverisë kjo? Si mund ta etiketojmë? Zonja ministri nuk e ka shumë menjen tek arsimi, nuk e ka menjen tek fokusimi asaj që është më kryesore sot në Shqipëri. Zonja ministri është në Elbasan, po ta shikosh faqen e Facebookut të ministrës, nga 5 postime, 4 i ka në Elbasan me fushatën e Partisë Socialiste dhe unë mendoj që ta heqim nga fokusi zonja ministri, nuk është problemi në Shqipëri. Aja është në Elbasan, në fushatë elektorale, unë po dëgjoja me kujdes zonjën Bardhi dhe unë jam plotësisht në dakord, por duhet të kujtojmë që në bashkinë e Tiranës ose në qytetin e Tiranës janë ndërtuar vetëm 2 apo 3 shkolla të reja dhe asnjë shkollë tjetër nuk është ndërtuar re. Të gjitha shkollat janë shkolla të rikonstruktuara dhe me një kosto të jashtëzakonshme. Pra, kemi një kosto në krahasim me mesatarën e bashkimit evropian 3 fish dhe 4 fish. Pra, në qoftë se një shkollë është ndërtuar nga Banka Botërore apo nga Bashkimi Evropian, është ndërtuar me maksimumi 800-900 milion. Bashkia e Tiranës dhe zoti Velia i rindërton shkollat, do ta theksojmë këtë. Pra, mësimi është me turne, do ta ndajmë. Mësimi është me turne sepse Bashkia e Tiranës nuk ka ndërtuar shkollat e reja, ka rikonstruktuar shkollat e vjetra ekzistuese dhe i ka bërë ato komode jashtë normës të një komode. Pra, në tek shkolla Sami Frashi ka bërë 2 ashensor, thotë zoti Veliaj. Për një shkollë për 2-3 kat nuk duhet 2-3 ashensor një shkollë, apo një shkollë tjetër që ka një ambazhur të madh gigant dhe po lambadar. Nuk kemi as dhe një laborator, as shkencor, as psikologjik, as një kabinet teknologjisë informacionit. Pa, kjo problem nuk është problemi që është sot, ai ka qenë dhe do të ngelet në bashkinë e Tiranës, sepse zoti Veliaj thekson edhe një tjetër gjë, thotë norma e ndërtimit në Shqipëri thotë është 450 deri 500 euro thotë për metër katror, kështu që edhe shkolla do ndërtohen me këtë. Por harron zotëria që
e ngatron me pallatet, duke qenë se kanë ndërtuar vetëm pallatet e Gadaçela, nuk e kupton se çfarë do të thotë shkollë një ndërtim publik dhe një ndërtim privat. Pallati ndërtohet për të nxjerrë një fitim. Nëse shkolla ndërton shteti me taksat e shqiptarëve, por pa pasur atë barën e madhe të fitimit që mund ta kesh dhe mund ta kenë biznesmenët. Pra, në Shqipëri, në Tiranë, arsimi konsideruar vetëm për të pas mundësi për të mush kutijat e votimit, siç bën zonja ministre në Elbasan që ka futur në thetrat e saj mësues me detyrim me fushat elektorale, dhe gjithë Shqipëria do të fokusohemi në faqen e zonjës ministre si çfarë do ndodhë me arsimin. Pra, e thënë ndryshe, e theksoj shumë mirë zonja Bardhi, në ky çështë ka ndërtuar shkolla, pse s'ka ndërtuar shkolla në Astir? Astiri sot është gati një qytet. Sigurisht, sigurisht. Megjithatë, para se të arrim te vendet ku nuk ka fare shkolla, le të flasim pak për ato fëmijë që bëjnë këtë mësimin me detyrë. Edhe fëmijët e Astirit diku aktualisht po mësojnë, po shkojnë ose në shkolla private, në kopshe private. Patjetër. Çështja është, dhe kurioziteti im, të paktën nga eksperjenca personale, në momentin që shkon në një shkollë tjetër që nuk është shkolla jote e zakonshme, dhe shkon në orare që nuk janë oraret e zakonshme për një fëmijë apo aq më keq për një adoleshent për të mësuar, sa ndikon kjo në cilësinë e mësimdhënies, zoti Çeku? Kemi dy faktorë që shkatrojnë arsimin dhe mësimdhënien dhe mësimdhënien në shkolla kur shkolla është në turne. E para, unë kam dëgjuar dhe drejtues dhe në komunikimin që kam me drejtues thotë, ne mbarojmë mësimin në orën 12:05, 12:10, shumë shpejt, nuk kemi asnjë minutë, nuk e lem, domethënë orën të cunguar dhe mbarojmë shkollën shpejt, ajrosim klasat dhe vazhdon vjen edhe shkolla tjetër. Por a kupton çfarë ndodh me këtë nxënës që ti i fut në një presion duke ju bërë të gjitha orët, 5 orë nga 45 minuta pa asnjë pushim, pa asnjë frymarrje? Nga ana psikologjike ti rëndon, ato nxënës nuk kanë as kapacitet mësimdhënie në ato momente. Pra, në këto momente ti ke bërë një krim ndaj një fëmije. E marr kjo në pjesën e atyre nxënësve që janë të shkollës aktuale. Ne të marrim ato që vinë nga shkolla e Mindurakut, për shembull, që shkon në një shkollë tjetër. Dihet që në Shqipëri 30-40% e popullsisë sot e planuar edhe nga qeveria, por edhe më ka botërorë, se më ka botërorë nuk unë nga njëjë si qeveria, qytetarët janë të varfër në të ardhët të mesme dhe të ulta, që po të themi të varfër. Pra, si mund që, si është mundësia e këtyre prindëve që bëhet transporti këtyre nxënësve, duke qenë se nuk është në shkollën e vetë, është në shkollën të tjera, si mund të shkojë, me çfarë kushtesh, me çfarë transporti, me çfarë mundësie, se si arrin që prindri të lej punën, të lej angazhimet e veta personale, të lej angazhimet e veta e të tjerë e të tjerë dhe të meret vetëm me marrjen e fëmijës të tij dhe për ta kaluar për të shkolla aty kur zotëria kërkon për ta dërguar. Pra, arsimin e kemi të shkatruar në dy momente po ta shikojmë në aspektin teknik të dhënjes mësimit dhe mësimdhënjes dhe mësimdhënjes. E para as që shkolla që pret bën një mësim në një presion të jashtëzakonshëm për 45 minuta në orën 12 mbaron mësimi, që do thotë aty nuk ka një presion të jashtëzakonshëm, as socializim s'ka më, as qetësim, as shkolla qendër komunitare nuk ekziston më si koncept, domethënë. Jo, Flavio, duhet kuptojmë që mësimi nga një orë në një orë tjetër, në gjitha ata që par ka sot arsimi dhe që si shpjegohet arsimi, duhet këtë një pushim nga 10-15-20. Ne e jemi shumë kështet dhe kemi qëtë më përpara në shkolla që ishte pushimi mesëm, ishte pushimi gjatë. Sot janë hequr ato për t'i dhënë mundësi shkollës tjetër, që do të thotë, as shkolla që pret dhe as shkolla që vjen, nuk bëhet mësim. Nuk ka kushte për të bërë tërësi. Atë mësim zënje. Kjo është pjesa e mësim zënjes në asambleoni, zotë Çeku, do të kaloj te zonja Bardhi, pikërisht me aspektin logistik më pas. Këta fëmijë që nuk qarkullojnë dhe nuk lëvizin në oraret mbi cilat ndërtohet jeta e përditshme në fundi. Çfarë kosto dhe problematika është kanë krijuar për prindrit, për ata që kanë kontaktuar me ju?
Flavio, mua më rikthen në vitin 1995, kur unë vetë kam përjetuar mësimin me dy turne. Dhe nuk është se ka pasur rezultat, për vetë faktin, sepse ne ishim në një shkollë të cilën ne nuk i përkeqim. Pra, nuk ishim neve në klasën tonë, nuk ishim në ambientet tona, nuk ishim në habitatin tonë për të mësuar. Dhe normalisht që nuk ke edhe fokusin, nuk ke edhe seriozitetin për të vazhduar dhe për të vijuar mësimin. Sidomos, kur mësimi bëhet në orarin e pasdites, kur nuk ke i fokusuar, nuk e ke vëmendjen e duhur. Shumë mirë dhe një psikolog, ato psikologët që punsohen në shkolla, duhet të angrenë këtë shqetësim, sepse ato e shohin për ditë se si funksionon me nxënësit. Por ajo që më shqetëson më shumë është një denoncim që ne na ka ardhur në shtabin ton, për faktin e maturantëve të cilët mbarojnë tani dhe janë ofruar nga një shkolle mesme, për ata maturantë të cilët nuk janë mirë në mësimet e tyre. Janë afruar më shumë, janë afruar nga Partia Socialiste, për të ndihmuar dhe më pas për t'i kaluar në maturë. Pra në këmbim të votës. E qartë, pra duket se po ndikon edhe tek maturantët propaganda elektorale. Pra ata janë duke shfrytzuar këtë anë të këtyre maturantëve, duke i ofruar, duke i kërkuar dhe dokumentin e identifikimit, dhe në fund për të kaluar maturën. Ky është një denoncim që sigurisht, në Flavio, kush mund të thotë sot në terrorin e Erjon Veliajt dhe të qeverisë, apo jo? Pra kush mund të thotë sot në kamera? Unë detyrohem që të ta denoncoj në këtë form për vetë faktin se ata janë të terrorizuar. Pra janë vetë nxënës të cilët nga familjet e tyre mund të kenë bindje të majta dhe kanë denoncuar të ne. Të fakt. Kjo është vërtet. Kjo është me keqja. Megjithatë, Zoti Çeku ju folët për zhvillimin e proceset mësimor dhe se ndikon në cilësinë e mësimdhënies, por nga ana tjetër tek vetë fëmijët dhe këtu e kam fjalën për ata fëmijë në shkollat 9 vjeçare, në sistemin 9 vjeçar, si ndikon, cilat janë hapësirat apo boshllëqet që lë ky proces mësimor i ndar me dy turne në këto shkolla dhe si ndikon në formimin e tyre në vazhdim? Në qeveria shqiptare, arsimin e shikon si një pjesë ekonomie, një puqësi apo një fasë që një, dy, tre vjeçare që nuk për nësot të bëjmë vitin tjetër, të shikojmë sistemin mesëm, sistemin e një mundësi tjetër për t'i dhënë një më shumë më hafë, por arsimin nuk është funksionon ashtu, arsimin funksionon me dekata. Në qovë se sot ne bëjmë një gabim me nxënës, apo një problematikë të madhe, si që pëndohë sot, jo shkollën e turna, po shkolla e cila nuk është e fokusuar drejt mësim nxënjes, mësim dhënjes, sepse faktori kryesor tu është mësuesi i cili është nën presion. Ju du të adini dhe ju sa ki bërë misione për arsimin, ju as Ministri Arsimit nuk ka bërë mledhe dhe takime me mësues dhe problematika për arsimin. Dhe du të kuptojmë që mësuesit sot nuk mund të flasin. Mësuesit sot janë nën presionin e asaj çfarë nuk duhet të hapish gojën fare. Vetëm ata që mund të flasin janë persona të cilët në mënyrë të fshehtë kemi komunikime të përditshme, të përhershme, që marrim informacione dhe më thonë që ju lutem flisni se ne nuk flasim dot. Pra, faktori kryesor është mësuesi i cili është masakruar, i cili është denigruar si figurë, me lloj provzash të bëra nga këtë qeveri të pastudiura, të papilotuara, duke vendosur anglisht në klasën e parë, duke vendosur IT në klasën e parë, duke vendosur 3-6, kur mushte dikur Zoti Rama që e këmbure me të madhe që tani nuk do të mbushin çantat ma me libra, por do të kemi 3 lëndë në 6 orë, kur mësuesit e kërkonin më të madhe që një temë mësimore nuk mund të bëhet dy tema njëra pas tjetrës, sepse nxënësit duhet të kuptojë të parën, duhet të adaptojë të parën, duhet ta marrë të parën, ta perceptojë dhe ta ketë të përgatitur për ta dhënë të parën. Nuk funksionoi. Pra, mësuesit tërë ditën e ditës merret tani edhe me vlerësimin në sistem. Janë punë të papagura, janë rrogë 13 e hequr nga për mësuesit. Pra, po t'i marim gjitha këto një nga një,
gjithë bara bie tek nxënësit, gjithë bara bie tek fëmijët tanë që sot shkojnë në shkollë dhe në vinë në drek apo në darkë, vinë në shtëpi, pa marrë asnjë informacion të ri, pa marrë asnjë edukatë të ri, pa marrë asnjë formë, mundësi, se si duhet të kemi një shembull, pasi edhe mësuesi sot nuk shih si shembull siç ka qenë më përpara, shembulli i gjërës mirë, shembulli i edukimit, shembulli i asaj që mësuesi duhet të dijë gjithçka, dijen gjithçka, por jo. Sot nxënësi shkon, kalon kohën, mundësisht me ndonjë lojë dhe kthehet në shtëpi pa marrë asnjë informacion të ri, pa marrë asnjë formë edukimit nga gjitha anët e aspektit social, psikologjik, arsimor, mësimdhënie, mësimdhënie e të tjerë, dhe në fund të ditës kemi një dëmtim të një brezi. Sigurisht. Të cilën ne do të shohim. Po dëmtimin e një brezi fatkeqësisht zoti Çeku e kemi parë disa herë të ndodh. Po kemi edhe këngë me breza të djegur, me sa duket do na duhet të vazhdojmë me këngë të reja për breza të tjera të djegur. Zonja Bardhi, pyetja e fundit, u besoj se është logjikisht e domosdoshme. Si e zgjidh premtimi i Belind Kyllicit, cila është strategia që ne dalim nga mësimi me turna? Atëherë, gjithçka nis nga mirë menaxhimi i paras publike, mirë menaxhimi i taksave të qytetarëve. Ndërkohë që kemi miliona euro, mbi 41 milion euro të mbledhura pra taksa për arsimin, taks arsimi, i cili paguhet nga unë, nga ju, nga të gjithë ne, nga biznesi dyherë. Nga ty më shumë, se nësë paguhet. Pra, nga të gjitha këto taksa që ne paguajmë dhe parat nuk e dim se ku shkojnë, e para, taksa e arsimit do të eliminohet, nuk do të paguhet më. Dhe pra, duke filluar nga kjo, nga mbledhja e taksave, nga mirë menaxhimi dhe dëshira për të punuar, gjithçka është e mundur për të zgjidhur. Dhe Belind Kyllici këtë e ka prioritet. Pra, ka ardhur për të shërbyer qytetarëve dhe për të bërë gjërat siç duhet për Tiranën. Çdo kund është e mundur. Nëse kemi shembuj të mirë në botë, mund ta bëjmë edhe ne. Absolutisht. Zoti Çeku, një koment të fundit nga ju, si e shikoni këtë pikë të programit të Zotit Kyllici dhe sa e drejtë sa mund t'i jap zgjidhje ndoshta në kohën. Zoti Kyllici, zonjën Bardhi, por ajo çfarë duhet që të themi që nëse një shkollë e rion Velia sot e ndërton me 2.3 apo me 3.5 milion dollar apo miliard me para shqiptare, Zoti Kyllici duhet të zotohet që të ndërtoj shkollat e reja nga 15, 20 apo 25 shkollat e reja me vlera reale si që janë ato kotat e bashkimit Europian dhe jo të kemi një kështu i përbola. Por nëse nuk bëjmë një gjë të tillë, atëherë nuk mund të themi që do të kemi një mësim pa turne, sepse kemi edhe një fenomen tjetër, më falë që u zgjata për një moment. Kemi një fenomen tjetër, nëse qarqet e ndryshme të Shqipërisë janë braktisur duke ikur jashtë, ata persona që nuk arrin dot të ikin jashtë me familjet e tyre, ato vazhdojnë të vinë në Tiranë, dhe Zoti Veliaj mburët thot kemi shtesë të Tiranës. Në fakt, vinë nga qarqe që totalisht janë ikur jashtë tjerët, ato që nuk kanë mundësi që të ikin për jashtë, dhe gjithë familjet tjere vinë në Tiranë. Dhe vinë në Tiranë për një jetë më të mirë, vinë në Tiranë për arsim më të mirë, sepse duhet të kuptojmë edhe një herë, e kemi thënë edhe një herë tjera, që shqiptarët shpenzojnë mbi mesatarin Bashkimit Evropian 2 herë më shumë se sa Bashkimi Evropian për arsimin. Familjet shqiptare harxhojnë çdo gjë për arsimin e fëmijëve të tyre. E qartë, pra, absolutisht e qartë. Dakor, do të çojmë. Ju falenderoj për kohën në këtë mëngjes, zonja Bardhi, gjithashtu ju. Ju falenderoj. Është interesant. Faleminderit shumë.